Vjen puna ka njerë ngushtuat usta s'di ka me mojt njërë pas kanopit. Ka pas rast usta, e kum qitë karrikën. Kanopin në karnishte. Po. Rëng e kum qitë veç kru i qika. Edhe? Babi, babi, tha qa u bo, tha qa u bo, tha babi. Tha shku që babi, tha veç pendroj një poq. Hajt atje, shko atje, shko. Tha jo, tha babi, tha ko me të kallzu diçka, thash. Hes, tha shko te mami kallzu, tha, se doje si ka hinë një surë në buë, tha ik atje. Ik, babi, a din, më nesha me ngërshot, me mashtru. Tha jo, babi, tha, ko me, kom tha me recitu, tha që të vjerë, tha, në shkollë, tha, pe ngën. Tani më zbuti, mi prejti kom qika. A neve, a neve na thojke? E të më shiti karrika, osta. A besën, e kum, e kum pas nxjerr qofën pe venit. Po të rrajt, të Tani rrajt, ku të je rrajt. masazh në Tajlandë, Koleg- në shku ekstra. Vish Veç më ma pak, qi po të qofën. rrajt, A u konë po të Veç rrajt. pak, trillim veç ndaj pak, se prokurorit? A neve- konë trillim ndaj prokurorit? Ja, ja, kum A konë ngjarje vërtet? Unë fotografi s'kam për këtë punë. Ngëm, ngëm. A S'ka ka ngjarje vërtet. Ja Po të rrajt, po qofë. të rrajt Pse është. neve na theshe, pse neve na theshe, s'po muj me bo fmi. I kom hallet e mia, mos më ngusni çdo ditë. Pa në dhe unë A e met qyre me tash tre me fmi. qik, po thot. Një met me tre. Rrenc është, mashtrus është. Unë thash është mashtrus tipik. Po na ka çuar peshkim. Një ditë, Po. hajde tha pe bojmë një marrëveshje. 45 shtogat peshqve pat në Toyota. Pa. Se kish Toyota në ekstra vish për peshkim. Ato peshkimit ato s'guxon më ma prek kush. Tha, pe bojmë, tha, jam pendu, po, jam pendu, tha, edhe, po shkojna, tha, Në peshkim. Po, në peshkim. Me tojo peshk. Po. Edhe dhe të jena ulë që aty, pret peshqi, balaf, ja tha këm ja A ju ju pëlqej ka pak, a din? O, me dhe që mi bisedu hinë me të. hotër da, Po, jo, more, mi po, hinë neve- hotër që me mujt aty, për për smena më janë dhjerë. Ku kush janë këta si i kësen këty në usta? Edhe, pret që aty një dy saate kemi prit. Tha, po shkaj, tha që atje veç pak këm nevoj. Dhe ata, tash nevoja fiziologjike s'të veje. Po, Dhe vërtet. Të shku në Badovc, A je konë, më Je po në ishëm Badovc, Badovc, ishëm, në Badovc. na po është aty. Zgatëm na shtogat. Edhe na jena konë, tha veç po shkaj, tha se më rroki nevoja. Aha. Mas një me thonë 5 sekunda, kësi 50 sekunda, një minut s'ka shku, që që një kjeri, oh! Maseratin e kum pos. Heci da. Ani ke fort e ka pos U zhduk. zhurmën e keq. Edhe na lanë kom, i na kthy në kom, dhe hot, me kështu të që dërë, se na murë në kjerë me veti. Po. Shkodën e këshëm lënë dalë. Ku shkuve ti pse i E lek kum i ta? let shtogat? Shtogat i lëmë që aty. Ha, po që aty pas, nëse kum vendin. Qysh i ke lonë këta aty? Qyre se këta më s'kujtë ti që patën marrë më mbo shoqni mu me sherre kanë pas. A din që më mshti mu në klopa e më më zonë keq. Po, unë jam maestro për këtë punë nësta. Nuk më në më zen mu. Ike. Ja, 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 është, unë po I ke them, lonë vetë. Po, po i lash. ma mashtrus, i dyti s'del. Kallzeja me bon ka që ja këna blloku, domethënë, Je, 12 çfarë? llogaria këna blloku. 12 12 llogari. llogaria këna ngri, se na i ngri në llogarit. Edhe nuk e kanë Tash mos e gole, merr kes nuk e kuptimin. vjen asnjë pikë. Mos e merr Edhe? kuptimin mi E ngri qysh, a ke pas pare në ato llogaria? 8 cent. 8 cent dometat. Po. Ja, Krejt se komplet. Nuk kom qef me lonë, domethënë, ha, llogarin ta lo thot, do. Qysh funksionon? Vallaj be, osta, se po të kallzoj një llaf që sa mirë me dalë.